Mirë po, kur o zdret dikur buku shumë dhe kalun disa orë para dite, ju shtua shumë dhim të pejgamberit alejhi salatu wassalam, dhe i tha Aishës thërmë na Fatimer ma bini këtu afer, erdhe Fatimi afer, ju gju pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, Pejgamberi alejhi salatu wassalam e përçafaj shumë, e puthi Fatimen, e afrej afer veshin gojës tina dhe i tha diçka në vesh Fatimes, ja nisin me kajt Fatimja shumë. Pastaj sërish ja boni me dorë afrej afer, dhe i foli prapë në vesh diçka. Fatimja e nisi me kesh. Pastaj dha mysh në Fatimes, tha i bia jam, ti je zoni e grave të xhenetit. Aisha radiallahu anha po këqyr pak më lark, dhe po që ditët pëse Fatim janë e herë e kajti, e pas ta i keshi, dhe po thët Aisha mas handej vë në krejt, thët o me të pikë në zemër, dhe nuk mujta me najt, për e pyjt Fatimen, pëse hatë ditë kërë dhe që pejgamberi një herë e kajti, pas ta i keshi, a kajta, sepse pika me vabem, tha u i bi, Allah azze vëgjel mas kësaj dite, mas këtyre dhimve, nuk i qenë babes të më dhimt. E dita që po vdes, e janisa me kajt, pastaj më frej dhe më tha, ti u i bi, je njeri i par që ki mu taku me muë mas meje. Pra ki me vdek frek, edhe në kanë shku 6 muj mas vdekes pejgamberit, ka vdekja dhe Fatimja radiallahu anha. Fatimja së më në nalvajnë dhe për thët mjeru le përdhim të babes. Mjeru le përdhim të babes tem, e pejgamberi për i thëto i bi, babë, në ka dhejit më basotit. Se djadhim për punët për babën ta. Aleyhi salatu wa salam. Dhe thjeri Hasan dhe Hisenit, me bëni dëni patë mi, i përçafaj shumë, i shtërëngaj shumë, a që madhë me ta. Dëllën Hasani dhe Hyseni, Aisha për thët, Allahu e pasi ashtë i dhim të halema shumë, dhe e morë dhe qita në prahën, pejgamberin alejhi salatu wassalam, dhe hynë vllai jam Abdurrahmani, dhe në gojë kishte një misfak, dhe pesha pejgamberi se pjakqyr gojën e tina dhe misfakun, e ma morë mendja se po i pëlqen misfaku, dhe i thash, ata marrë të abi, pa boni me krypo, dhe ja morra me sfakun, e ja dhash dhe ka dalë, shtinin gojnë e vetë, por e pash që shka një fort me sfaku, dhe thash, a ta zbuti pak, a boni me kry po,
dhe morë thangojtem e laga me pështymen tem. Pasta ja dhash pejgamberit aleyhis selam dhe tha pështyma jam për herë të funit o bo bashkë me pështymen e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam dhe ju shtu në dhim të shumë aleyhis selatu wa sallam dhe në kitë kohë të vështirë në qasët e fundit jetës vetë për thëtë as-salā wa ma malakat aymānukum namazin o ju musliman muselani namazin o ju musliman muselani edhe për thët inë lil mauti lësikarat me të vërtet vdekja pas ka dhimë të mëdha me të vërtet vdekja pas ka dhimë të mëdha vdekja ka siklet vdekja ka zahmet vdekja ka gazep vdekja ka mundë dhe ka vështërsi inë lil mauti lësikarat dhe për thëtën dhe gjova duke lezua jetën kur anor me aledhinën amallahu aleyhimin në nëbihine vë sëndikine vë shuhëda i vë salihin vë hasën e ula i ka rafika e kuptova se Gjebrail aleyhis selam është duke pjytor apo donë me nëj derin fund të dynja se me të bozoti mret apo për donë me shku të i madhi Allah e e zedhi me shku të i madhi Allah edhe për përsërit fjallën e rëfika l'ala e rëfika l'ala triher po du me shku të i madhi Allah të i madhi Allah të i madhi Allah edhe me gjesh për bën për pjet dhe ju nal zani dhe ju nal dora dhe ju nal fryma dhe vdic aleyhi salatu wassalam en prahen tajshë se radiallahu anë Vdëqë Resulullah sallallahu aleyhi wa sallam qysh me përjetu tash muslimant vdëqën në pejgamberit aleyhi sallatu wa sallam qysh me përjetu këtë vdëqën shkojni të regojni shpejtësie Abu Bekrit se pejgamberi ka vdek dhe vjen Ebu Bekri dhe shpejt hën dhome në bijes vetajshës ku pejgamberi rat por jo fjet por i vdeko një blum ja që plan ftyre dhe puthën mbal dhe thëtja Resulullah për ty e kësha dha nanën dhe babën dhe krejt dy janë Allahu qatë vdekje që ta ka shënu e ke shiju dhe dy vdek Allahu ty nuk ti ka caktu e pas ta i del jashtë dhomes duke kajt me lërësi në gjamit pe i gamirit ku ishin mledhur muslimën dhe ishin hutuan nuk va mërë të mendje se pe i gamiri ka vdek në kryetyre Omeri radiallahu anhu thënë të mëstja një zanin dikuj që më thëtë se ka vdek pe i gamberi se kam jahje kry që pat sepse pe i gamberi nuk ka vdek por ka shkue të Allahu si kërse Musa që ka shkue e pastaj është këthy e Bubekri hini me qëtësu tha ju njerëz ullë tha Omeri të ullë i meri nuk e ullë pastaj Bubekri anisi me full tha o ju njerëz a i cili adhoran Muhammedin, Muhammedi ka vdek, o krya e pun. Ndërsa a i cili adhoran Allahun, Allahu është gjall, a i nuk vdes, wa ma Muhammedun illa rasulun, qad khalet min qablihi rasul. Dhe lezekit ajet Kur'anor, dhe omiri, radiallahu anhu kër e lezekit ajet kër anor o ndajl edhe ju duk se kërse për e hirtë par po ndëgjën sepse në të është të qartë se dhe pe i gamër të tjirë para ti në kanë vdek edhe këtë duhet me vdek edhe o nalë ajo brime madhe që ishte muslimonve që së mund të pajtonin se pe i gamëri ka vdek vdëq aleyhi salatu o selam e që shtë të nese radiallahu anhu
dita më e ndriçuar në jetën tonë ka qenë atë ditë kur pejgamberi ka ardhur në Medinë, ndërsa dita më e zëmtë dhe më e zezë ka qenë dita që ka vdekë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kaloi dita e hanë krejt dhe musliman deri sa po qetësohen, e pastaj u angazhuan kënë me zgjedh mas pejgamberit alaihi salam dhe e zëdhen Ebu Bekrin. Dhe ditën e martë e lajten pejgamberin alaihi salatu wassalam, e pastaj në mbrëmje krejt e varrësen në dhomën e tij ku ka vdek, dhe hynën muslimant 10 nga 10 ja fal namazin dhomë se cili vetën jo me gjemat, e pastaj grat, e pastaj edhe fëmia. Vdet që dhe shkoj pejgamberi Zotit sallallahu aleyhi wasallem. Fatimia hala nuk po mundet me pajtu e me vdekjen e babes vet, e po i thëtë e neset radiallahu anhu o enes, qysh jam urmendja ju me i qitë dhe eftyres pejgamberit sallallahu aleyhi wasallem. Qysh jam urmendja juve, që shmujt me bobal, me hudhë dhe mbi ftyrën e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Qka me thane nesi, për pos me kajtë dhe më mërzit, e përgjegja është të qartë, se edhe ne nuk kem pas shëf me i qitë dhe edhe me vde kur, por është ligjë Zotit, e aj vet në kam suneve aleyhi salam, se njeri u kur zbëdes, dohet me shtinë dhe dhe me mlume dhe, dhe ne vetëm atë kryem dhe manetin e tina e qumë në vend, edhe ne jenat mërzitu në i Fatime si kurse ti, por ja që është legjit madhit Allah, inne ke mejitun wa inne hu mejitun, ti ki me vdek, por dhe krejta ta kanë me vdek. Vdesh pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, por islami nuk vdesh, Allahu nuk vdes, ajo është gjallë dhe kërkan prej ne që ta ruajmë dinën e të madhit Allah, të lidhemi me atë që është gjallë, sepse atë kem besu për Zot, e të bim salavat shumë mbi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, duke lutur të madhin Allah që të na mundësoj e të kënaqemi nesër me të ditën e gjykimit, ta shohëm atë fytyrë të ndriçuar, ta përqafojmë atë fytyrë të ndriçuar, e t'ja puthëm ato durë të mira që i ka pas alaihi salatu wassalam, e të kënaqemi me të dhe me shokët e tij dhe me të gjithë ata të cilët e kanë ndjekur rrugën e tyre. Allahu na bëj prej tyre ya rabbel alamin, Allahu na bëj prej tyre ya rabbel alamin. Allahu qoftë i kënaqur me neve në këtë muaj i të madh të bekuar, e qoftë i kënaqur me neve ditën e fundit jetës tonë, e fjalët e fundit jetës tonë mësoft me qenë la ilaha illallah. Allahu na kënaq ditën që kemi mori në gjallë dhe parat madhët Allah kemi me dalë. Allahu na letësoft llogarin, e na e forcoft kamtën në sirat, e na mësoft më futën gjenet ya rabbel alemin. Allahumma amin, Allahumma amin, اللهم آمين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي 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 وخلاقي realizoi studio produksioni Krenaria në Prishtinë. Allahu akbar fawqa kaydil mu'tadin.